Policia e Shkodrës ka finalizuar me sukses operacionin e koduar Motorri, ku është bërë arrestimi 4 shtetasve të moshës nga 15 deri në 19 vjeç, shtetas këta banuës në Tiranë dhe në Shkodër. Gjithashtu, u bë shpallje në kërkime 2 shtetasve të tjerë, të dy këta banuës në Tiranë, ndërkohë që po ndiqet në gjendet lirë për shkak të moshës një 13 vjeçar banuës në Tiranë. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, në orët e para të mëngjesit të datës 17 nëntor, kanë vjedhur një televizor plazma në lagjen Vasil Shanto në Shkodër. Po ashtu, nga vazhdimi e hetimeve, rezultoi se këta shtetas janë autor në 12 raste të vjedhjes së motorëve në qytetin e Shkodrës. Gjithashtu, rezultoi se gjatë kryerjes së veprimeve, në bashkëpunim me specialistë të komisariateve të Tiranës, këta shtetas, të lartë përmendur, janë autor edhe 56 vjedhjeve të tjera në Tiranë, ku kryesisht kanë vjedhur motor, automjete, bicikleta, çanta dore, dyqane dhe një shoqat. Hetimet vazhdojnë për dokumentimin e plot të kësaj ngjarje. Policia e Shkodrës ka nisur procedimin penal në gjendet lirë për 3 punojës të drejtorisë rajonale të shërbimit të transportit rrugor, pasi këta shtetas, me detyrë specialistë të kontrollit fizik të automjeteve, kanë ndërhyrë në certifikatën e kontrollit fizik, duke pasqyruar një të pavërtet në lidhje me gjamat e errët të homologuar.